Αμά, σε μου σημαίνει χρενάρ. Νόσε σοιμ να ισχύουρ και σότ οι άπιν πενσιονίζε 60.000 λεκ προ βιτνερί. Σε μου σημαίνει χρενάρ. Αμά, νόσε σοιμ να άρτια να είμαι κοκούλουρ. Εκέμι κόκον ούλουρ δεν το βαζδόιμ πουρόιμ κοκούλουρ, të bëjmë gjithçka që ne mundim. Nuk bëjmë dot sa duam. Por ama, çdo gjë që mundemi, ne do ta bëjmë. Për ju dhe për të gjithë shqiptarët. Dhe ata që flasin, flasin sa duan. Po për të bërë, këtë kanë bërë dhe vetëm këtë mund bëjmë shqiptarët. Edhe një gjë e fundit. Edhe një gjë e fundit. Janë 66.539.000 nga 643.000 gjithsej pensionistë, të cilët kanë përfituar kompensim për energjinë elektrike, sepse janë një status veçantë, e megjithatë kanë vazhduar paguajnë kamatë vonesë. Për shkak se në pagesën e kamatë vonesë, së bashku me një grup tjetër, familjesh, në ndihmë ekonomike, apo persona në sirkulizuar, kanë qenë korrekt. Ne e mbyllëm këtë histori, me 20 lekë vjetra, të gjitha kamatë vonesat për gjitha njerëz bëhen zero. Nuk ka më kamatë vonesa. Nuk ka më kamatë vonesa. Rregull, flasim për kamatë vonesa, se për faturat tani, besoj e kanë marrë vesh gjithë dhe e bëjnë gjithë. E bëjnë gjithë pagesën e faturave. Po kamatë vonesat do zerohen plotësisht, sepse ndërkohë kanë qenë korrekt. Ashtu si kundër edhe për një grup tjetër, familjesh, qytetarë, që janë pensionistë, s'kanë status veçantë, por që akt marrëveshjet me OSHE-n i kanë respektuar dhe kanë paguar çdo muaj, edhe prapambetjen, edhe prapambetjen, atyre për ata, do të bëjmë atë që bëmë për pjesën e parë, për ata që ishin më korrekt në fillim, do t'ja u reduktojmë 80% kamatë vonesë. Ashtu si kundër, ka shumë njerëz edhe në moshë tret, që arsye ndryshme, janë pasiguruar. Të gjithë ata, dhe janë 600.000 shqiptarë, përfshirë dhe njerëz që janë në moshë tret, që janë pasiguruar, duke filluar nga janari, do të marrin falas të gjitha ilaçet që rimburson shteti. Falas, gjitha ilaçet që rimburson shteti. Këto janë masa që ne mund t'i bëjmë sot. Nuk janë gjithçka që duam. Janë gjithçka që duam. Por janë masa që ne sot mund t'i marrim dhe gjithçka që ne mund të bëjmë, ne do ta bëjmë. Unë me shumë një njohje edhe një herë tjetër. Për gjithçka ju keni bërë dhe bëni dhe mbi të gjitha për shëmbullin qytetar. Ju të gjithë pensionistët jepni për vlerat e çmuara që po i shkatron Facebooku, që ju i kaloni nipave dhe besave të etikës, të qytetarisë, mirësjelljes, për edukatën qytetare, që jepni nipave dhe besave. Dhe për shumë çka tjetër, lejoni që me shumë mirënjohje, me shumë respekt, t'ju uroj festa të gëzuara me njerëzit e familjes suaj, me të afërmit, me sjush, dhe qenë të lejnë
Ervani do ecë përpara. Faleminderit.